Ndërkohë që diskutimi sigurisht vazhdon, aq më tepër kur bëhet fjalë për diskriminimet, të gjithë ne kemi mendimet tona. Kemi përzgjedhur disa shprehje për të cilat duhet të përgjigjem po apo jo, i duket e vërtet po, jo, për të pesë të ftuarit tanë. Vetëm një femre që i dëgjohet zëri përkufizohet si një femër e fortë. Kemi shkëputur. Një grua do duhet ishte tamam, vetëm një gruaje që i dëgjohet zëri mund të përkufizohet si një grua e fortë. Jeni dakord, po apo jo? Varet në çfarë këndvështrimi, se i dëgjohet zëri, ajo mund të flasë sa doj, po të varet çfarë mesazhi si e mendoni? Jo, po. Elona Denisa, po. Kam përshtypjen që kjo ndodh rëndom, kush e ngre zërin më shumë, madje thotë, ajo foli. Një femër ose një grua që rrur gjithmonë do jetë këtë mentalitetje. Po pra, mendoj jo, gjithë kështu si shtua ti, t'jeni të mëndë, pra, se një femër që ngre zërin, varet ç'a thot një herë. Qa ka ngre zërin për drejtat e veta dhe për momentin për diskriminohet, po flasë pjesë e diskriminimit. Pra, ju ishit jo, Gazi, Paloma, Ronaldo? Jo, sepse mendoj që një femër e formuar, që të ketë atë si të dëgjueshmëri, që ta dëgjojnë, ajo duhet të ketë më shumë personalitet dhe formim. Unë kam një formim, momentin që unë shtypem, dhe unë nuk flas, aty unë nuk më dallon do ti, asa ka inteligencë, apo s'ka inteligencë. Kam përshtypjen që këtu ngatrua ngritja e zërit si volum, me ngritjen e zërit në kuptimin metaforik, po pra të drejtën si mos është nënshtruar për të reagosh. Prandaj tham po, se varet çka këndvështrimi është, se kuptuam. Kur një burr jep opinionin e tij, ai është burr. Kur një grua jep opinionin e saj, ajo është e përdal. Jo, dhe ku jemi fiksu në Shqipëri. Pa e përshme, do me thonë... Këtu tabelat janë, jo, normalisht... Pëndodh kjo. Nuk është puna se jam unë e saktë, ne kemi përzgjedhur nga interneti gjithë sa mund të qarkullojnë për të dhënë mendimin tonë. Elona, e shoh që u shastise nga shpreha. Nuk e ngre dot t'i zërit më shumë se unë. Më shumë se sa më shastis, do me thënë. Barazi gjinore. Nuk e ngre dot t'i zërit më shumë se unë. Si kutimi emancipuar, kemi ecur pak rrallgje. Më ndryshe se që ajo pjesa, vazhdojmë tek historia, unë burri me rrët fort, do me thënë. Absolutisht. Do e kam filluar të skandaloze. Edhe parë. Kjo është seksiste, po me... Zakonisht do të femrat që bëjnë asë gjë njerëz janë pa afta dhe nuk kanë autoritet. Mendoj që është mit, se nuk është më. Kanë fuqi financiare dhe do të shkojnë. Do i nështrojnë burrin. Gratë duhet të jenë për herë të dashuruara, në qoftë se duan të mbesin të bukura. Ose di këtë, Po, pra të ndihet e dashuruar gjatë gjithë kohës. Të rritet, kolagjene. Si ka, mund t'jesh... Tabelën të shohim, Paloma, po, Gazi, po, Denisa, jo, Ronaldo, po, Elona. Po, unë jam shumë pro kësaj gjës, një njeri që ka marrë dashuri në kuptimin e plot fjalës, që në fëmijëri, është rritur me dashuri, di t'japi dashuri, di marrë, është pa diskutim një njeri lumtur dhe mbi të gjitha ka një drejt për drejtësi, është real, shumë pak mund t'jetë hipokrit, edhe të gënjej me këtë historinë e love story-t për hershëm që na ka ardhur deri këtu, domethënë. Dakor, po, se domethënë ti duhet të ndihesh gjithmonë e dashuruar që t'jesh dhe bukur. Unë ndihem e dashuruar me pse lidhet me gjërat e vogla që ndodhin në përditshmëri. Domethënë lumturia vjen nga gjërat e vogla. Ti ishe jo. Unë isha jo, në momentin që unë dua veten time, nuk kam nevojë për asnjë lloj dashurie tjetër. Për posë mamaz dhe babait që vjen gjatë gjithë. Kjo është do ndihesh e vlerësuar. Do ndihesh e vlerësuar dhe do ndihesh sikur dikush të do thotë që ndihesh, ti nuk do ecësh në sajt do ecësh edhe në sajt profesionalizmi. Dashuri është i falësh. Do dashuri do flas në momentin që unë çaj një herë në muaj kam timin se jam single. Atëre, më fal, si do ti të duan? Të jesh e bukur apo të jesh profesioniste? Si do të duan? Unë i kam të dyja, faleminderit. Kam 4 vite që mundoj të arrij këtu ku jeti dhe nuk po e marr dot. Pse? Sepse shifem për këtë që jam dhe jo për atë që kam këtu. E shef pra, prandaj të vjen keq që të gjithë shikojnë pamjen tënde, po çaj, edhe çaj për ditë ku e shoh që kam gjithkohë. Kjo është dilema më e madhe. Hajde, do të kaloj ma jep që do ta jap. Pikërisht pra, kjo është dilema më e madhe, mos u vlerësojnë për pamjen tënde. Një sekondë, dalim në këtë moment. Jo, pa emra, je lirë të përmendesh dhe emra patjetër. Ka aplikuar në televizion, ka aplikuar në televizion, ka mbyllur dyert? Po. Edhe mua.
para 4 vite shëron top, më thanë kush je ti dhe normalisht e thanë kush je ti. Po mirë, hajde më se isha provo. pa pikë eksperiencë. Hajde më provo. Po jo më zemra ime Unë s'ka kam lidhje. eksperiencën. Po ku e ke? Hajde më provo. Unë kam Ku e ke produksionin tim që merr vetëm me pjesën YouTube dhe për moderim jam shumë e Po ç'lidhje mirë. ka YouTube me televizionin? Jam shumë dakord, hajde ti provo Fatkeqësia sepse është unë dieta për televizionin dhe artin në përgjithësi ta ngaroj ka Topi nuk e ka kur këtë strategji dhe ti e ke shumë gabim. Topi historikisht ka funksionuar me të rinj. Kështu është ndërtuar që në kohën ku ka hequr ta shumë revolucionare. Strategjia e Topit ishte se ka marrë në top si e pa eksperiencë. Ronaldo i shigjetoi kritikat nga vetja. Është i pari që të Unë kam përshtypjen që ti je dakord. Unë kam përshtypjen që problemi më i madh që ndodh në televizionet në përgjithësi, po në artin në përgjithësi dhe atë të skenës live edhe këtë të televizionit është që ne nuk kemi kritik arti. Për sa kohë nuk kemi kritik njerëz të asaj strukture që të thotë ti moj vajz po. Kështu si që je, po ty të do ekrani, ty të do publiku mbaroj. Dhe ti mi vajz, shko atje se ti më bësh shumë mirë. Ato që bën gjithë bota, dhe që jep vlerësimin ashtu si shto dhe Gazi, që mund mos jetë yll e bukur, po është një grua e mençur me një personalitet skenik, dhe që nuk ka nevojë fare të shikoj as të dy gjokset, as të shalën, as si çfarë ke bërë ti. Prandaj për këtë telona për sa kohë në Shqipëri nuk ka kritik të çdo fushë, as nga setari nuk e di. Kush janë kritikat? Komentuesit. Asnjë gjë nuk e moj dhe përderisa të ke dashur kritik, po nuk u gjoj sepse është një kritik i Zotit dhe janë 500.000 njerëz që të pashikohen. Sa herë na qëllon me vita, unë jam para televizorit, jemi sinqert. Sa herë më qëllon që jem para televizorit, të kem parë vajza apo dhe djem nuk ka rëndësi. Mund të kem pamje shumë të bukur dhe më djerësit të ndyuart kur i shikoj që janë më. Dhe ndërkohë mund t'i shikoj shumë herë se ç'mund kem parë gjithë jetën time, karrierën time. Kam pedagogët në akademi. Dhe kjo gjë as kam çat bëj fare dashur sepse normalisht është dikush tjetër që e vendos ta ketë parimisht, është ajo që fiton shumica, sepse vjen, un kam pedagogët në akademi që vjen dhe më thon, Denis, ti mund ta kesh shumë të mirë iden, po nuk është e realizuar aty ku duhet të jetë. Unë si kritik arti të them këtë nuk e ke mirë. Ama vim 500 tjerë që thonë, sepse nuk e shohin me atë syrin kritik, 500.000 të tjerë që thonë, o, sa bukur e ke bërë. Të miklona. Ku janë 500.000 të tjerët? Komentet, viewsat, këto Instagrami, e tjerë. Na flasim për njerëz profesionistë dhe njerëz tani pra se shi, tani Denisa vinte momenti që cilat kanë rëndësi. Ka rëndësi një mendim profesionist, apo ka rëndësi kjo shikueshmëri e madhe që ti, tani që do ti, i merë si vlerësim. Një punë të time nuk e nxjerr nëse nuk e shoh në një këndvështrim kritik. Ideja është kjo. Ne kemi më shumë përvojë. Kemi pa të gjitha etapat pa qenë as Instagrami. Do të kaloj dhe ty e dashur si që më ka kaluar mua, sa antra në sirtar. Jo, pajtohemi, domethënë Gazi, domethënë pajtohemi me gjithë pamundësinë që mund të ndjejë rinia për të realizuar dëshirat e veta. Por me mentalitetin ama që hajde ti më provo mua, ky është pak i gabuar, besoj unë. Jo, pra ti duhet të jesh gjatë gjithë kohës. Të tregoj veten time. Duhet të jesh gjatë gjithë kohës. Ma jemi që të tregoj veten time dhe jo duar vazhdo sa e bukur jetë ti zit bësh asgjë. Po pra, shikon pra, kur ti ke besim te pamja jote, un kam besim te pamja ime, po unë ditë flas sepse jam ti ke 21 vite dhe un jam përballë teje sot këtu. Po e vuan çdo ditë se njerëzit shikojnë nga pamja dhe e kuptojnë si apo ti ja ku jemi në një panel të nderuar së bashku. Ti e po tregon veten, pra ka momente të caktuara, ti mos mendoj që çdo njeri që sot e sheh në dritë projektorës e ka patur mundësi në momentin e parë që ka dëshiruar. Disa që unë jam në dritë projektorës. Ama është kjo që ti them dy fjalë që është shumë konkrete. Më dëgjoj një sekond. Ty s'të mungon asnjë gjë që ti jesh një i suksesshëm. Vetëm duhet të kesh parasysh një gjë që e kuptova nga biseda. S'ke shkuar te personi dur. Asnjëherë ti nuk do dëgjosh se çfarë thon tjerët për ty, po ti do vazhdosh rrugën. Atë kam bërë. Po dëgjove se çfarë thon tjerët për ty, ti kur nuk ecë se ta pres. Sepse për Denisën është folur atë bazë, çfarë për faktin sepse unë jam e bukur dhe unë kam kuptuar që ti ku jam tani. Kush do ta hapë rrugën? Po vetë kam çartë. Jo, që është edhe pak çështje fati. Ndonjëherë po, rastisesh në momentin ose rrethana të cilën. Okej, në atë moment kur ti delironte
pikërisht ai fati. Ditët ta mbash ti ikën edhe s'të vjen më. Kemi bërë pak shoqëri Dembele, jemi bërë, domethënë shumica e çunave, lutem, nuk ka lidhje me ty fare. Domethënë shumica e çunave në Shqipëri ke hajde ikim në shtëpi bari, ikim Londër, marrim makinë, dalim në blok. Ja, shumica e çunave nuk ta pranoj, edhe ta përgjithësim. E fundit se nisi dhe sigla. Pata një performancë te Portokallia. Do të isha ti atë ditë aty. Dhe realisht dola okay, shumë bukur. Dhe lexoja në komente që ndinte për të vjell. Çfarë vetllash, çfarë sysh? Unë nuk jam hiç ndonjëherë për femër e bukur, po jam hiç për një femër e shkatët dhe e guximshme. Pra, tu qëndron problemi dhe mentaliteti. Gjithmonë do të shajë edhe po i të gjitha atyre që nuk e merren me të gjitha mundohen të transmetojë aty. Nuk dikohesh nga kjo. Dhe merren se si kanë bërë vetë. Paloma ka vijuar përpara, po I don't care. Paloma, jemi bashkë punojmë ndonjëherë. Besoni tek aftësitë tuaja, the best. Është gjunaf strategjia që kanë ndjekur mediat sot që duan masën dhe nuk respektojnë ata njerëz që me vërtet janë vlerë. Kritik. Dhe flet një njeri nga media. Media që e ka këtë mundësi, domethënë këtë mundësi dhe është e vlerësuar. Apo jo gaz. Tani siç është, shiko, nga goca hap një referendum të boshojmë të gjitha vajzat e pafta nga ekrani. Ja ta mbroj. Ato, do e shih vajzat e ekranit janë ato që marrin gjithmonë peshën dhe shigjetimin e të gjitha sulmeve, ndërkohë që shumica atyre që janë sot aty ku janë, kanë pëlqim maksimal sa i takon ndjekësve. Ka, janë shumë Nga ata që i ndjekin, 13 vjeçarët. Gjithë teleshikuesit, ja. O Paloma, këtë pyetjen që bëre kush i ndjek, çfarë njerëz e bëjnë. Pjesa më e madhe e kam dëgjuar sinqerisht dhe nuk ka rëndësi, njerëz të ekranit që thonë e ke paça i bo Instagramit ajo më e. Që do të Sepse nuk shohin syrin kritik të gjës. Faleminderit Paloma, Gazi, Denisa, Ronaldo, Elona, ty që na ndoqë duke të turuar të kalosh sa më mirë edhe fundjavë bashk. Shihemi si gjithmonë këtu ku ka veç një ftesë në orën 5 në Top Channel.